Pas zgjedhjes si kryetari Parti Socialiste për Bashkin Tiran, Erjon Veliaj ka prezentuar sot kandidatët për drejtimin e njësis 4. A i theksoj se socialistët po shtojnë forcat për një tjetër fitore në zgjedhjet e ardhshme vendore. Qemi që t'jemi më mirë se gjithë tjerët. Ne duhet t'jemi gjithmonë më shumë se gjysma, për të siguruar që jemi dhe më shumë se sa gjithë tjerët dhe jo vetëm më mirë se tjerët. Fatu ynë i madh është që filozofia dhe vendimet e kryesisë janë vendime që na shumojnë. Fatu ynë i madh është që kundërshtarët tan marrin vendime që i paksojnë. Pra kemi si ide shtimin, ata ka si ide paksimin. Të heqim këtë që është i Lulit, të heqim këtë që është i Saliut, ky është i Foltorës, ky është i Varres, ky është i Kundragazit, ky është i Gazit Lotësjellës. Nuk jam këtu duke qarë hallën e tyre, copë çiku bëfsh. Se nuk janë filozofia jonë, nuk kanë bërë asgjë për këtë qytet. Thjesht po them që dhe me këtë proces po japim mesazhin e një partie të hapur, e një partie që jo vetëm nuk është lodhur, por përkundrazi, po i shton forcat akoma më fort për atë që do të jetë betejë jonë e treta dhe vërteta për Tiranën. Drejtuesi politik i Partisë Socialiste për Qarkun Tiranë tha se riorganizimi i strukturave që po ndodh është shumë i rëndësishëm për garën vendore të 2023-shit, ku synojnë shumicën në mënyrë që të mos varen nga partitë e vogla në marrjen e vendimeve.